Unë doja që Michel Granovi, i cili është edhe shtetës shqiptar përveç tjerëve, ti bëja një urim publik, sepse më në fund u pagëzua si i korruptuar. Kishe shumë kohë në fakt që e prisja që ta merrte edhe ky këtë pagëzim, të laj në këtë ujin e baltës edhe të pagëzoj. Kështu që Michael, welcome to the club of corrupted and criminals, and I'm sure you'll feel much better and a real grown up finally.